Pas një periudhe të gjatë dhe të qetë me virusin korona, ku numri rasteve aktive ra në 18, ndërsa me ditë të tëra nuk ishte pacient ospitalizuar në repartin infektiv, në Gostivar ka filluar të rritet numri të prekurve me COVID-19. Për momentin, në repartin infektiv të spitalit të Gostivarit, janë 3 pacientë ospitalizuar në gjendje mesatarisht të rëndë shëndetësore, ndërsa numri rasteve aktive ka kaluar 100. Udhëheqësi I repartit, dr. Ratko Naumovski, thotë se këto janë pasujat e ahengjeve familjare dhe festave të fundvitit, ku kontaktin mes njerëzve ishte shumë I afërt, sepse pjesa më e madhe të infektuarve të ri janë klastere familjare. Në efektiv në delenje, momental në denes përstyruar 3 pacienti, ku I që vështë në teshka dasme në sot të iva. Në repartin infektiv, momentalisht I kemi 3 pacient në gjendje mesatarisht të rëndë shëndetsore, por nuk janë në oksigenoterapi. Një ditë më parë kishim 5 raste, prej të cilave njëra më rënd dhe u dërgua për trajtim në Shkup dhe tjetra u nënshkrua për ta lëshuar repartin me vetë dëshirë. Numri rasteve ambulanture është rritur ndjeshëm. Numrin më të madh të tyre ne testojmë me teste të shpejta dhe shumica rezultojnë pozitiv me COVID-19. Më shpesh janë klastere familjare. Mendoj se dasmat dhe festat e fundvitit e bën të veten. Pati kontakte të afërta në mes të njerëzve dhe kështu u infektuan. Ditëve të kaluara nga një familje 7 antarëshe, 4 rezultuan pozitiv, nga një familje tjetër 6 antarëshe, 3 pozitiv. Por pos këtyre rasteve familjare, vine edhe rastet të veçanta që gjatë testimit rezultojnë pozitiv, deklaron Naumovski. Për një stabilizim apo përkeqësim të mundshëm të situatës, Naumovski thot se është herët të flitet dhe se duhet të pritet periudha 2-3 javore e inkubacionit të virusit, por beson se nuk do të ketë komplikime serioze të situatës. Kjo me që një numër I madh I qytetarëve kanë fituar imunitet nga vala paraprake që ishte shumë agresive dhe një pjesë e konsiderueshme tashmë janë të vaksinuar. Ne për të pasur një pasqyrë më të qartë do të presim 2-3 javë aq sa zgjat periudha e inkubacionit dhe më pas mund të flasim qartë nëse situata do të qetësohet apo do të përkeqësohet edhe më shumë, por unë mendoj se do të zvoglohet numri dhe nuk do të kemi komplikime të situatës. Në valën e kaluar ishim në mesin e qyteteve me më shumë të prekur, andaj besoj se shumica kanë fituar imunitet, deklaron Naumovski. Ndryshe, Ministri e Shëndetësis informon opinionin se antarët e Komisionit për Sëmundje Infektive në mbledhjen e sotme kanë diskutuar për më shumë propozim masa për të cilat në mënyrë plotësuese do të sillen vendime dhe konkluzione. Gjatë mbledhjes së Komisionit është shqyrtuar propozimi për shkurtimin e kohës e izolimit të personave pozitiv nga testimi I SARS-CoV-2, të cilët janë raste asimptomatike. Për këtë propozim, antarët do sillin vendim pas një diskutimi I cili do të pasoj ditve në vijim. Gjatë mbledhjes së sotme, Komisioni për Sëmundje Infektive gjithashtu shqyrtoi edhe mundësinë eventuale për ndryshimin e fillimit të gjysmëvjetorit të dytë shkollor. Vendimi për këtë do të sillet pak para fillimit të gjysmëvjetorit të dytë, meq rast vendimtare do të jetë gjendja epidemiologjike në vend. Megjithatë, çdo vendim eventual për fillimin e gjysmëvjetorit të dytë do të jetë në pajtim me Ministrinë e Arsimit.